3 muaj pasi u bë nën, Dilara poston foton e parë të vajzës. Në janar të këtij viti, aktorja e njohur nga seriali Fate të Kryqëzuara e Bru Ozgan u bë nën për herë të parë. 39 vjeçaria solli në jetë një vajzë nga martesa me bashkëshortin shqiptar Ertan Shabani. Çifti e pagëzuan të voglën me emrin Biriçik, që do të thotë e veçantë, unike. E Bru Ozgan e fsheu shtatzanin për një kohë të gjatë dhe po ashtu edhe fytyrën e vajzës pas lindjes. Për herë të parë ajo ka postuar së fundmi një foto ku duken këmbët e voglushes. Kujtojmë që E Bru Ozgan dhe Ertan Shabani u martuan 2 vite më parë në një ceremoni që tërhoqi vëmendjen e të gjitha medjave.